Ish deputeti i Partisë Demokratike Xhamal Gjunkshi ka reaguar pas aksionit të policisë së shtetit, e cila zbuloi një parcelë me kanabis në repartin ushtarak në Zallherë. Në një mesazh në rrjetet sociale, Gjunkshi shkruan se si i shefi i shtabit të forcave të armatosura, shpreh keqardhje për atë çfarë ka ndodhur në repartin ushtarak. Së pari me lejoni që në respekt dhe në ndërim të uniformës së shenjtë të ushtarakut, të ndajmë qartësisht dhe pa propagandë partiake, integritetin dhe profesionalizmin e lartë të forcave të armatosura, nga interesat e ngushta të disa personave që duan të përfitojnë nga avantazhet e detyrës, deklaroi ai. Gjithashtu Gjunkshi ka vlerësuar ndërhyrjen e policisë dhe reagimin e Ministrisë së Mbrojtjes, duke theksuar se standardet e sigurisë në repartet ushtarake duhen zbatuar në mënyrë rigoroze. Sipas tij, në një vend të NATO-s nuk mund të tolerohet një shkelje kaq e rënd ligjore dhe ushtarake. Lidhur me këtë ngjarje ka reaguar dhe ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi, i cili njoftoi se ka pezulluar nga detyra përgjegjësit e repartit. Gjithashtu dhe ministri i Brendshëm Tauland Balla ka dënuar ashpër kultivimin e kanabisit në repartin ushtarak.